Shqipëria siguron më pak të ardhura nga taksat se të gjitha vendet e tjera të rajonit, duke lënë pas vetëm Kosovën. Në raportin e Komisionit Europian për ekonomitë e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Turqisë si vende aspirante për antarësim, theksohet se ne mbledhim të ardhura vetëm sa 27.8% e GDP-së, ndërsa vendet e tjera fqinë janë shumë lartë. Mbledhja e ardhurave do të qëndrojë në këtë nivel edhe gjatë vitit 2016 për të pësuar një rritje të lehtë prej vetëm 0.1% në 2017-ën. Ky nivel të ardhurash tregon për shkallën e lartë e evazionit fiskal dhe informalitetit në ekonominë shqiptare, çka i hap rrugëritjes së taksave, evidentuar kjo edhe në raportin e KS. Qeveria mbetet e vendosur për të bërë konsolidimi fiskal dhe për të ndërmarrë hapa të mëtejshëm për të ulur nivelin e borxhit në 66% në 2017-ën, duke rritur taksat dhe duke marrë hapa të mëtejshëm për të përmirësuar mbledhjen e taksave në 2015-ën, si dhe duke kontrolluar shpenzimet në mënyrë rigoroze. Theksohet në raportin e Komisionit Europian në pjesën për Shqipërinë. Në tabelën e të dhënave në raport, theksohet se Shqipëria do të ulë nivelin e borxhit këtë vit në 71.6% nga 71.8% që ishte vitin e kaluar dhe për ta reduktuar më tej këtë tregues deri në 65.6% në vitin 2017. Ndërkaq që nuk dihet nëse ky objektiv do të realizohet në kushtet kur qeveria vetëm pak kohë më parë siguroi një tjetër kredi nga Banka Botërore.